2025? Unë nuk besoj se ai është duke ndërtu në një fortes. Në qofë se është vërtet kjo puna e reformatimit të qeverisë si shtuhet. Por, ka një gjë që duhet a din të gjithë. Reforma në drejtësi, që është quajtur drejtësot reformë në drejtësi, nuk është bërë. Pra ne nuk kemi reformuar drejtësin. Drejtësot, ne kemi bërë një politikë personeli. Kemi hequr në mënyrën më brutale të mundshme disa njerëz nga puna. Disa njerëz që kanë pas pra kanë vënë praktikisht në sistemin e drejtësisë 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet të jetës tyre punë. Me një të rënd të lapsit, në mënyrën më brutale të mundshme, ne i kemi nxjerrë nga loja. Dhe kemi drejnuar, kemi boshatisur sistemin gjyqësor nga profesionistët. Kjo është pasoja e reformës, asaj që quhet reformë drejtësi deri tani. Pra deri tani nuk kemi bërë, pra nuk kemi ndryshuar gjyqin, s'kemi ndryshuar afatin e gjyqit, s'kemi ndryshuar mënyrën e konceptin e gjyqit. S'kemi reformuar asgjë, zero nga këto. Përkundrazi, në disa aspekte kemi bërë regres, me disa ndërhyrje që janë bërë në emër të reformës, por që kanë krijuar regres në kuptimin e standardeve. Lirit kushtetuese sot janë shumë, kemi diskutuar edhe herë tjetër këtë gjë. Garancitë e çdo shteti si sot janë zero. Pra, ndaj teje mund të hapet një hetim dhe ti s'di gjë fare, është vetë policë dera. Ktu kemi arrit. Dhe në qoftë se kjo quhet reformë dhe ka një emër, si sot, që unë mendoj që po, është në pronësinë e tyre dhe ja meriton të jetë në pronësinë e tyre. Dhe neokomunistëve shqiptar, sa ata janë komunistët e ri shqiptar, se nuk i ngjajnë as Enver Hoxhës, kanë te kaluar edhe standardet e Enver Hoxhës, kanë shkuar në ekstreme të çuditshme, në hone të qof largut, me sistemin e drejtësisë që kanë bërë, me reformën e tyre të drejtësisë që ashtu e meritojnë, siç kanë fytyrën kanë bërë dhe reformën. Po është vërtet kjo gjë, por reforma nuk është bërë ende. Sepse reforma në drejtësi do quhej reformë e bërë nëse ndryshon totalisht kodi penal, nëse ndryshon totalisht kodi procedurës penale, totalisht po totalisht komplet nga fillimi, zero. Se e kanë bërë sport me 700 vrimë. Sot një mbajtje pa leje dënohet më shumë se terrorist. Shfaqja zez, kanë mush burgjet me